Sako ne nuk lejohemi të bëjmë punën ton, praktikisht majoranca ka vendosur azgjesimin e parlamentit dhe përmes azgjesimit të opozitës dëshiron të ketë një parlament, një partiak, ne deputetët e opozitës jemi të vendosur për të mos lejuar normalitetin në seanca plenare. Distancioni nga dhuna kolegut tuaj Ballbati? Së pari një herë, unë dënoj çdo akt dhune, po do duhet fillimisht majoranca të dënoj dhunën prej një muaji që bën mbi deputetët e opozitës. Nuk mund, patjetër që është njësoj, nuk mund të poshtërosh 50 deputetë opozite dhe t'i lexosh atyre çdo seancë nga një shkresë për t'i provokuar që t'i nxjerrësh nga misioni opozitarit në sallën e parlamentit. Është dhunë t'i diktosh deputetëve të opozitës se kush do t'i përfaqësoj ata në komisionet parlamentare. Këto janë të drejta kushtetuese që ne nuk kemi ndërmend t'i adhurojmë as Lindita Nikollës, as Edi Ramës dhe as një prej kolegëve të majorancës. Duam të kemi bashkëtesë normale me ta në seancë plenare, por nëse griset rregulloria e parlamentit, nuk mund të ketë bashkëtesë normale në seancë. Prandaj dhe apeli im është edhe për kolegët e majorancës. Do duhet të reagojnë. Majoranca nuk është një status i përjetshëm. Kanë qenë në opozit, do t'jenë përsëri në opozit. Nëse vendosit precedenti që ti cakton opozitës përfaqësuesit, ti mbyll çdo rrugë institucionale e opozitës, ti e provokon opozitën në çdo seancë duke tentuar ta poshtërosh atë, sigurisht që do të degradoj seanca siç degradoj sot. Po nëse ju përjashtojnë, si do ta vazhdoni aksionin, se majoranca duket në vazhdimsi ju ka përjashtuar pas këtyre... Ata kanë si, ata dëshirën e kanë që ne të mos jemi në asnjë moment në seancë plenare. U mësua nga 2019 deri në 2021 dhe për shkak edhe problemeve tona të brendshme, edhe gjatë kësaj periudhe që të mos kishin opozit në seancë. Tashmë ne kemi marr, ne kemi marr së pari do duhet ushtrojmë misionin që populli na ka ngarkuar. Ne jemi mandatuar, ne jemi, sepse, pa tjetër, sepse deputetët e opozitës nuk mund të ushtrojnë funksionet e tyre të rrethuar nga garda e Republikës. Ne nuk jemi kriminal. Ata janë mësuar që në atë sallë të sjellin përfaqësues të krimit të organizuar. Deputetët e opozitës nuk janë përfaqësues të krimit të organizuar. Ne jemi përfaqësues të qytetarëve normal të këtij vendi. Dhe nuk ka nevojë për gardë republike për të rrethuar deputetët e opozitës. Ka rregulla, rregulloria e parlamentit se kur dhe në çfarë rastesh garda e Republikës futet në sallë plenare. Dhe nëse ti ke vendosur ti provokosh deputetët e opozitës, duke i rrethuar ato me gardë, duke i mbyllur dyert e komunikimit që deputetët e opozitës përdorin në çdo seancë, patjetër që pa nisur seanca, ne do të ngrejmë zërin. Është çështje e normalitetit të funksionimit të parlamentit.